dhe ne t'ju pranojmë ju të bëni ju komisione pseudodimore. Bë jo që shumë e qartë, të kuptohemi. Pra, faktikisht e ngritën të gjithë ujin përpjet, pastaj mbasi e harxhuan ujin që ngritën përpjet, bërthyen pantallonat dhe ulën atje ku ishin. Çfarë po nëse në këto komisione ndërmore do jetë firma e zotit Berisha, do t'i merrni parasysh? Urdhra? Se dikur keni thënë që asnjë firmë e zotit Berisha nuk merret parasysh për asgjë, as komisione t'i morë asgjë. Tani nëse firmos ai një prej komisioneve, nëse do ta merrni parasysh? Jo, mbase do shkoj për ekspertizë se mund të jetë falsifikim, se tjetri nuk është fare, është në balkon. Po i çojnë, e firmos, edhe e sjell. Nuk e di. Kjo është për t'u parë. Ajo pyetja e atit thjeshtit që gjithë këta njerëz si po dalin me probleme. Të thjeshtët nuk bëjnë nga këto pyetje. Ti nuk di gjë fare. Të thjeshtët, ata njerëz që shefti aty, po ti jepje mundësi ti, njërit nga tyre, tulej këtu, sot intervista do ishte komplet tjetër dhe publiku do ishte 10 herë më informuar se sa u informua nga këto muhabetet tona. Si do të përgjigjesh ti kësaj pyetjes? Jo, ti je i qartë. Si do të përgjigjesh ti kësaj pyetjes? Ta them seriozisht, bëj një eksperiment. Hanin dardha dhe mohë. Bëj një eksperiment një ditë, dëgjoj mua. Po, e di. Mofto mua këtu. Po. Ulu ti atje dhe merr 5 nga ata, 10 minuta secili të më pyesin mua. Nëse nuk del një intervju mos kanale të tjera, kanalet e tyre, ata din dhe Sazanin, ata din edhe dhëndrinë Trumpin, nuk ke mos ata din edhe të kadale as kush nuk për Sazanin. Din edhe Spakun, din dhe atë gazetaren që ishte viktimë dhunës, i din të gjithë ata. Po këta që hanin dardha mbas shpinës të flasin, dhe ti je i sigurt që në fund intervista opinion do jetë 10 herë më informuese për publikun se sa biseda me ne. Pyetja ishte, këta që kanë ndodhur që janë në hetim, që janë në drejtim paditur, a keni ju përgjegjësi qoftë politike për këtë? Po këtë pyetje ma keni bërë 1000 herë dhe 1000 herë dhe unë kam vetëm një përgjegjësi fezi që e mbaj me krenarinë më të madhe. Që është përgjegjësia e udhëheqjes së këtij vendi për të dalë një herë mirë pa kthim nga një histori e dhimbshme në të gjitha drejtimet dhe për të ardhur te ky drejtim kam përgjegjësinë që çfarë kemi nisur duke i dhënë jetë Spakut të mos ndalet dhe kam përgjegjësinë për faktin shumë konkret, shumë të prekshëm që më në fund njerëzit që më kanë votuar mua po? Dhe që nuk më kanë votuar mua që unë pastaj t'u mbaj krahët shumë për të mbrojtur çdo qoftë që është në krahun tim apo mbrapa meje, që shkel paktin tim me ta, të shikojnë që këtu s'ka të paprekshëm, që këtu kush ndan me mua qëllimet e përbashkëta dhe kush punon për ato qëllime që ja kemi thënë cilat janë, është i nderuar, kush do të bëjë një rrugë dy punë që dhe qëllimet dhe pasaj të kapi ndonjë gjë dhe ta fusi në xhepin e vet, të shkojë atje ku ka vendin, për këtë kemi për Spakun. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë, që nga krijimi i shtetit shqiptar 1912, u desh Partia Socialiste dhe unë në krye të saj bashkë me njerëzit e tjerë që në Shqipëri të ketë figura të larta politike të lidhura me pushtetin politik në qeveri ose jo, që shkojnë për para drejtësis si qequa dhe nuk thonë do të jam ky e jam aji, mund të hidhen për pjetë po na persekutojnë, po na godasin, po na dënojnë. Ka atakuar ca gazetar informalisht këtë fundjavë dhe ka thënë që nuk do falim askënd. Po për këtë punë e kemi lindur Spakun, për këtë punë e kemi mbështetur Spakun, për këtë punë po ju them prapë që ne do të mbështesim vendosmërisht Spakun me çfarëdo lloj çmimi. Ktu duhet të ndahet kush votohet nga këta njerëz për të drejtuar, për të punuar, për të përfaqësuar, për të bërë ligje, për të bërë punë, dhe t'i bëj punët njësoj, si që u thot atyre se do t'i bëj, me atë përkushtim, me atë vullnet e tjerë tjerë, dhe kush tjetër ju merë votën këtyre njerëzve, dhe pastaj nga ana tjetër e kthen votën që ata i japin në pasuri për vete, të shkoj atje ku ka vënë shumë fevzi, edhe njerë tjetër. Edhe njëherë tjetër se tani këto janë muhabete se do bëjmë statistika, u bën shumë u bën pak, këto nuk do bëjmë statistika. Po të them dhe një jo më fare, jo pa dyshim. Po si? Nuk do bëjmë statistika fevzi këtu u bën shumë u bën pak se po të fillojmë me statistika e para punës një herë sepse nuk ka rëndësi janë shumë janë pak. Por po them, po të kujtoj që Partia Socialiste ka 100.000 vet dhe një ish ministër tjetër që shkojnë për para drejtësisë, është pjesë e kësti misioni që drejtësia të merët me ta. Smerë mund
Qa u bën shumë? U bën shumë, s'u bën shumë. Atere... Ti kujton se... Jo, sepse problemi është ju të gjithë, keni problem juve të elitës shqiptare. Që juve tjetër thoni, tjetër mendoni, për shkak të punës, se ti të mendon tjetër gjë, për shumë gjëra që më pyet mu, po i thua këtu se do t'i thua. Po unë jam zëdhënës i opinionit publik. Je zëdhënës i opinionit, po pa tjetër. Po diskutim. Je zëdhënës i një pjesë të opinionit, po kjo nuk ka rëndësi. Dhe ndërkohë keni perceptimin që politikanët janë gjithë njësoj, janë gjithë sa mashtrus, janë gjithë sa njerëz që thonë. Pse pak ka mashtrus? Ka, pa tjetër. Po pse pak ka njerëz si s'është rrezikues si merr as për roje ke der apo ikën në politikë? Pak ka gazetar mashtrus që nuk duhet kishin që nuk duhet kishin marrë që duhet kishin marrë vitin e parë të letër të gjuhës shqipe. Edhe ndoshta edhe më shumë se politikanët, ka edhe biznesmen mashtrus. Po, pa tjetër, po kjo s'ka nuk ka ndonjë dilemë. Ky pa derra nuk ka. Kështu që edhe politikan ka por ama kjo nuk do të thotë që janë gjithë njësoj. Atëre, unë do t'ju... Kjo s'do të të gjendë gjithë soj. Unë thash që të gjithë nuk fudë një thesë. Qarë të të spaku? Të spaku e të i ka kapur. Qfarë të të spaku? Kapur gjithë ta. Që më të në ka kapur gjithë ta, tani, se kjo është qarë do më të në ka kapur gjithë. Ore, spaku ka punën e vetë. Po, pa tjetë. Ashtu. Dhe unë po të apërsëris prapë, kur një ekip delë për para popullit dhe thotë na ebë një votën, popullit e votën për qëlimet e për bashta. Por, nga anë tjetër, pushteti Fevzi është kafshë egër shumë. Pushteti në qofë se nuk je në gjëndje ta mbash në kontrol, të fut në ca rrugë dhe të fut në ca drejtime që humbet rrugën. Kush humbet rrugën, shkoj ta gjekë spakun. Po pa tjetër ta gjekë spakun.